Ngom, një në shkrim për me shkarkua qif pejnë në pipozitës. Qa qit e shtu? Shkajni ka bani pe? Kryetar, po këshyri me hyp e mu kap me kam e mu të shukë shëpësht. Na duhet vota jo të gjësysh. Cëla partijeni? E gjatha Republikane e Lulmirit. Ku ku më ka shbu mua? Kryetar, cënës për në vijë shkolla. A më din, më miru kon me maru një super hipermarket. A din një qender trektore të modë. Unë jam... Shka je? Unë jam pak gjon. Kokonan, pa vike një ditë ku po të dash këtë dia. Pëtës pështi një furt e Hamza me Qilbjoeka, dhe sa ta marim në komunën. Edhe për veteranët e Lulmirit, edhe familjarët e tyre, se herë të vinë me hangër pa pare. E sa veterani ka Lulmire? Dë. Në kena faktën që ti e ki vjellë komunën Lulmirit. Krejt partë i ki vjellë kina më të shantazhu.